Përshëndetje dhe mirë se erdhat në programin e Ramazanit, programi i cili ju ka shoqëruar gjatë gjithë muajit shenjtë të Ramazanit, njëkohësisht me Laramanin e vet. Ky program ka sjell paksa shumë edhe freskie dhe në ambientet e juaja familjare, njëkohësisht jeni mësuar që na shihni të dyve edhe pak kohë këtu në pultin e kuzhinës, pastaj edhe në pjesën tjetër me të ftuarit ton, ku njëkohësisht edhe ata kanë ndarë përvoja dhe eksperienca sa i përket muajit Ramazanit, njëkohësisht gjithashtu kanë ndarë edhe një pjesë të jetës tyre, apo jo mjeshtër me ne, me që kanë treguar edhe një rutinë të zakonshme të jetës së tyre, një përditshmëri të tyre, sidomos gjatë muajit Ramazanit. Përshëndetje dhe si duket edhe sot të ke veçuar diçka pak më vegetariane, ti themi, mirë po këtu në qese ka edhe diçka tjetër, po, është i kombinuar. Po, pra, që këtu kam kapurda, ta shtilaj para prakish, kur jemi të kapurda, kryksin kapurda, të mira, lezeqme të preskta, të marinume mirë me kujdesë, qërë do të bëjmë, do të bëjmë një specialitet të Turqisë. Emrin burimore ka Ali Nazik. Me tash Ali, Ali. Nazik, si ta përkëthim? Qiba. Nazik, po, modest. Jo, nuk isha thonë modest. Qiba, si qiba, e sa, si... Do me thonë, qiba që në ka pak ma ndryshë se sa... Nazik? Nazik i vjen diçka shumë me naza, apo? Po, ku e di? Paka shumë. Kemi një mish fantastik sot. Fileta viqi ke marrë? Po, fileta viqi, ta ma duket se është viqi i mirë. Në realitet ka qeni mirë, tashmo nuk është të shëndërë një mish. Qarë bëjmë? Që këtu para prakisht i kam pjek një tre patligjonat zi. Mënyra e pjekis mundeni në zjarë direkt, mundeni në furë, mundeni në zgarë, kujtë zi kombenonë. Mos zjedh një mënyrë, veç zijeni, tavën e vejmë para prakishë. Me gjatë? Dhe si pak gjatë, po pak edhe vajdo t'i hudhim. Me që jemi edhe ka fundi i Ramazanit... Kemi që këtu qepë freskëta. Êshtë interesant, du me thënë që recetat, veç se sa vine shtohen, nuk të përfundojnë recetat. Tash nuk kështere në burim. Po, dhe një kohësisht, pikërisht të recetat e fundit janë dhe recetat që mund të lirisht të gatuan edhe pas. Ashtu, pra. Ramazanit janë të shishme edhe, mendoj, nuk janë te për të rënda për të konsumuar, me që ditë tani vinë më me vapë, vinë ditë më të gjata. Ashtu, pra, po qëllimisht i kam lënë këtë recetë, ato të matë mira, ma ka fundi i Ramazanit. Pjesën e parë nuk lasisha. Që kështu, qepët edhe një hudër e kisha tanë, e lashë me qëllim. Freskët, tash do të shkojmë me mishi, kjo është pjesë e parë. Kemi një dy speca, një të kuqe, një të vartë për kolorit. Këto qëllimisht do t'i lënë matë mdaja. Po, ndoshta nuk donë që ta humbin edhe atë ngjyrën. Unë, si duket të sot dhe duhet që t'involvojmë në kushinë. Pak mund t'i përsish. Po. Ashtu, pra. Me lugën, këtu. Me lugën. Qekë të lugën tënde, të dashur. Dikush do t'parashtronë, pyet e gjithë monë mishin e hudhi, po këj mish është fare i freskët edhe nuk kërkon shumë kopër. Për të fërgjuar? Ashtu, pra. Do e fërgosh njëherë në zgarë, pastaj... Po, edhe me atë do të ngele. Se kam dërmend të avem fur as pak. Që kështu shifë. E tash vim të mishi. Kjo është pjesa tjetër. Kretë kjo që e shohin. Do me thonë, shkojmë tash me copzat e mishit. I presim ka një 2 cm, 1 cm e 2. Në Turqi i tujnë kësaj, kush bashi? Sa krya e zogu. Gjithmonë, kur shkësh në kasap, si ti bëjmë, si e do në mishin, i thush kush bashi, do në posë sa krya e zogu. Qëfar nuk e mësuar edhe ti, dhe me thonë, duke e curë dhe duke pyrëtum për kushinë? Po, të intereson diçka në mësush, ditë se si. Besa si gjithmonë në mishë të freskët. Pëjmë edhe një përsëritje të shkurtër të këtyre produkteve?
Mund. Në tavë gjallë paraprakisht, pastaj qepë të freskën, se nuk gaboj po. Po. Specat kuq për kolorit dhe specat verë. Ashtu, pra. Ndërsa mishi është duke u para pregaditur. Për copca më të imta nga mjeshtri, nuk e dija do të shtoj mëlmesa kësaj përbërje, por ma merr mendja që po. Po. Nuk bën. E tash, e njëjta kjo recet, dikush që do të hulum tonë në për rjetet sociale, do të gjenë me mishtë blua. Bonët edhe me mishtë blua, bonët edhe me fileta pule, po kjo është disi normal, kulminacioni. Kjo mishë dalon, pak sa prej mishit të bluar, dërri është. Më të begaton edhe tavolinë, por edhe syrin, të duke t'i bolë shumë kure shë. Së të mos për gjitha ta që konsumojnë. Këtë rrasë të të ndroj, se me gjithat bëhet për dy. Thash, besoj se janë kanë kullu edhe që këto këpurda. Këpurda t'i shtohen? Ashtu, pa. Ta potencojnë recetën originale, nuk ka këpurda. Pa? Nuk ka këpurda, po. Nërsa, me që ne bëjmë dhe eksperimente, ne bëjmë pak më ndryshe, ala ne, po. Mos temë Alla une, po Alla ne. Me që të gjithë ne bëjmë eksperimente me kushinë. Ashtu, pra ti veçanërish në ndihmon, je bo një vajze mirë, e vyeshme. Të falim ndërit. Ashtu, pra, kërë është atë tikën e lajta pak para. Tëshë, qarë bëjmë, do të marim një ena. Tani do të vazhdosh me pjesën e patlizhanit të zi. Si dhe atë kujtohat një emisione për me nda një limon. Po, që fe limonin ujë, që mos nëzihën këta pjesët, për për ashtu ato? Edhe pak kryp, dua të arruaj në gjyre. Do me thonë një limon, do të ashtrydhim këtu nuk pas ka fara fatmirësisht. Një gjysë limoni do të mjafto, gjithsesi. Që këtu kemi një dy ajka për që aty në vogljave. Një tre kornishona. Qarna duhet do të më kujtohet, pak majonez do t'i ve, gjithsesi kur jemi, po. Kur jemi të majonezi perfeto, pak ta ke mafer, mos e haroj, që këte... Tani mund të paramendoj unë që do denë duke si një salat... Si tartar sos, diqka në gjashëm, si tartar sosi. Do me thonë, qarë bëjmë, do të mundohemi që këtë të pastrojmë. Në duhet vetëm pjesa e mrençme, ashtu prashif. Tash në basi është pjek mirë, mund të lirisht tja hekim lëkurën. E tash, a ka nevoj mbarësish prej kozgjatjes. Nëse i boni këto para prakisht, edhe i shifni se nuk ka nevoj as pak t'i veni në ujë me limon. Do me thonë, mundeni direkt, po kjo është një pjesë tjetër, do t'a shohish. Po, me që ne kemi ka, dërisa të gatuat ashtu si shduhet mishi. Ashtu, pra. Pra do t'i ve pak letërin në ujë me kryp. Mandej, gjithë se si do t'i kullojmë pak. Ja shifeni si duket. Me këtë e hekim. E vejmë komplet që kështu. E përzijim pak. Do të alom që kështu letërije. Do me thonë tre speca. Mundohun i tjenë prej matë gjatave, mojon ato si bostans. Tre domate, të shkori gjoj se ja speca. Tre domate. Patlizhan të zinë. Patlizhan të zinë. Me që Ramazan dhe normal, në haruesh. Mungesa e shëqerit. I të më vajtim ka Daniel, po isha... Po, me që bësë bënë konfuse dhe shqikuesit. Ja, po, dhe shqikuesit në shqyqojnë me syrë një vesh, ma pak koncentrohen me siguri. Ndo shta pëse është edhe para iftarit. Ashtu, pra. Pra të dashërmi që si duket një recetë pak sa vegetariane e përzirë
edhe me normal, me proteina të bollshme, me që këtu kemi dy fish proteina dhe kërpurdhe dhe mishi vet që përmban. Një tafe mrekullueshme, me që tani unë që jam këtu pranë tavës se përzihej dhe i shohet atë nuanca që ka fituar kjo lloj recete. Njëkohësisht edhe aroma që ka fluar t'i lëshoj, por ndoshta ti e di më mirë, do duhet të pa kry pak. Do t'i votim. Nuk e di pse më rri media te kry pa, ndoshta pse un pa kry nuk mund. Shpejtosh pak më kry. Ka kohë mund të lirisht. Un po mos harrojmë. Edhe pse ndoshta më mirë është të harrojmë pa kry, sesa e bollshme të jetë tepërt. Filloj të lëshoj dhe lëngun e vetë edhe mishi, por edhe perimet. Tash mund t'ja vesh lirish kapakun, do t'a përshpejtoj procesin e zjerjes. E zjerjes, ashtu pro. Në shife e pastrum këtë. Këtu e përzejmë mirë. Ndo shta uj me limon e ruan edhe freskin. Do të absorbohet, pa edhe krypën do të absorbohet, po edhe atë limonit. E vetë patlijanit të zi, po. Ndo shta do t'i afërcoj pak atë shien. Po, atë freskin. Nëse mund t'i temi freskin. E ta shvim të ajo që ta ati. Kryposja. Se unë brengë këmë të madhe e kam krypën, me që vete konsumoj atë shumë. Po, ja, këtu e për. Unë e konsumoj, ndo është edhe pak si tepër, kështu që... Jo, jo, super është. Vëretjet janë me vend. Jo, por e konsumoj unë tepër krypën. Ti ke dëshirë që të përzihesh edhe vegetën. Gjithë se si kjo rëqetë. Një lukë? Pak ma tepër se një lukë, në basi. Lirisht hudhja edhe një lukë. Ajo nuk është një lukë, gjysë lukë, mund të tonën, kemi rezerva edhe, nëse ka në vojtë t'i poshë. Ti nuk e kursem vegetën? Jo, po përse, kjo vegetë nuk është edhe aqe krypshme. E ta, qëka në mungon, biberi zi, ku e kam qatë biberin e zi? Ja, t'i është. Përbali, pjetë e gjalpi. Ashtu pra. Kur jemi të gjalpi, tash është koha kur duhet edhe atë pjesën finale t'ja hudhim. Qarë bëjmë majdanos? Gjalpi, pjesë për përse e kushinës. Ashtu pra. Ton, tani. Majdanos, bolshëm. Pa, majdanosi edhe gjalpi kam filluar të jenë edhe pjesë përndashme, me që jemi mësuar, duke i përdorë këtu, tani jemi bërë disi edhe varu prej gjalpit. A vërejtë e diqka hudra nuk i hudha? Jo, nuk vë, në fakt, e dhja që nuk i ke hudhë dhe thashë ndoshta dhe haroj dheri në fund. Fatë mirë, të ndin. Ndoshta kjo recetë nuk... Ja, ja, përban, dam. Jo, nuk do, me që ka qepë të mresë këta. Nuk do. Kjo më thotë mua nuk dua hudra. Gjithë se si... Kjo recetë shkon me hudra, po në pjesën tjetër, jo rasisht. Për sëri, kështu që do t'je prezente hudrat, shaka pak. Po. Me që hudrat janë tepër të shëndechme, jo që nuk i konsumoj as pak, mirë po tani me që jemi në Ramazan dhe normal, ne dy jemi këtu gjatë ko jemi tek pulti kuzhinës dhe kështu që aromat pak sa në bëjnë probleme që nga provokoj. Do me thonë tre kornishona. Da që këtu tja hekim që këtë pjesën. Da që këtë sej kemi t'i këndorë. Në ajkë. Me siguri do ishte është në këtë ajkën. Ajkën unë e preferoj dhe normal e konsumojnë, do është ta pak sa ka ndyrë të tepër, tani nuk mund të këtë ta neglishtë. Kemi përzjedhje me ma tepër, me ma pak ndyrë.
unë ditë më në marat 20% që një 32% që atë mesatarën, edhe pa një ndyrë nuk është a e kënë mirë. Jo, mirë po, ndoshta unë mendoj tani me që nuk konsumojmë një ndyrë në tek produktet e tjera, nuk në bën keqë. Edhe po si e se e morë me një ndyrë pak më të lartë. Tani kjo është një pjesë tjetër e recetës? Ashtu, pra kjo pregatitet veçmës. Kjo është diçka veçmës, po. Edhe kjo do të vje poshë, si... Si shtrese poshme do tjetë? Si shtrese poshme, ashtu. Në tafa? Në gjonë tafa. Do e fusësh në furkët? Ta njërin ku do të servohet. Do me thonë është një recetë e thjesht, nuk është diçka. Me që kjo s'kërkon, më asë furas, asë gjë. Ku gjonë asë furas, ku gjonë një recetë kolajshme. Që këtë ujnje, ajkës që e ka lishut me jitha dota. Duhet më njënohet pa huj? Ashtu, pra, do me thonë, kemi tre kornishona. Ta shojmë deri ku është me që këtë. Ajka absorbu sa do pakat erën e limunit, lëngën e limunit. A shifeni, unë i adhëroj patlijonat e zi, janë te për dobishme për organizmin e njeri ju. Për shëndetin, po, dhe e kam vërejt se janë të preferuara, me që në qdo emision e ke e zakon që të përmende. Ska kuzhin evropiane, të shku qështë që në restoran në Evropë preferohet patlijon e zi, kungëleshat, një soj, bamjat, okra. O, nuk e di, nuk kam hangrë asë njëherë. Bamja, rujnë azot. Dë duhet që të gatuash. Bill Clintoni, miku im, ka thënë, nëse do në dikush të më qeras, le të më sjellë okra. Bamja, do me thënë, shifë qëfar vlere i ka thënë Clintoni, e ku njerës në njerës të thjeshtë. Për ajo është dhe ridiku i thjesht njëri, është? Është i thjesht, po, është ushqime protokoll, ka, me gjithat ka qenë president. Normal, pra ko e ka pas ushqimin pak sa po. I hulumtojnë ato vlerat nutritive të ushqime. E ka dashtë? Ja, unë nuk dyshoj as pak në atë që ajo ka vlera ushqyese dhe nuk dyshoj në atë që ti më thua. Me bamë. Por, nuk më ka rastis në do njëherë që përdori, nuk e ditë se. Tafë, bamëja nuk bëhat. Tafë, mirë, pa bamëja, unë s'mund të para mendoj. Kush numër një, bamëja edhe patligjën në zi. Po, patligjën në zi, po. Gjora tjera janë irrelevante, a do të ketë patate, karota, se ndë janë irrelevante, po kush numër një bamja, të bolshme edhe patligjoni i zi. E shqyqojtash. E këtu du të hudhim pak biber të kuq. Për njërë? Po edhe unë e preferoj më tepër me biber të kuq. Që këtu kam biber të kuq? Nuk e duha dhe me thëmë të duke të shumë i varë. Edhe jep një shie. Edhe njyre dhe shie, po. Edhe jep shie, po kësa i radhe do t'i hudhi, në basi e preferon njyrën e kuqe, do t'i hudhi edhe pak pire domatesh, kret me të vetme në arsujetim. Që t'ja përcon shien, po edhe pure domatesh është shumë e shishme. Edhe kjo është gati. Edhe ndoshta edhe e në trash pak sa të lëngun. Do t'a në trash ditë se si. Si duket edhe pak dit në ka ngellur dheri në përfundim të muaj të shenjë të Ramazani dhe normal që ndoshta edhe ju pak sa e keni pasur të vështirë që vendosni për çdo natë të përzini recetat të ndryshme për të gatuar për iftar, për të dashurit tuaj, njëkohësisht për familjarët tuaj dhe për mysafirët që keni ftuar. Mendojmë që zbashku me programin e Ramazanit, njëkohësisht me receta që ka servuar gjithsojer dhe ka gatuar mjeshtri, që kemi ndihmuar. Njëkohësisht këto receta vazhdonin që t'i gatuani edhe pas këti muajme që ne përsëri do të drekojmë, përsëri do të darkojmë, kështu që na duhen. Edhe diçka që shumë shikuen se ndë njëre kanë kërkuar, recetat t'i shohi në fund të emisionit. Fani, recetat qëtë herë shkojnë në fund të pjesës së servimit, du me thonë të gjithë përbërsit, dhe njëkohësisht jeni edhe në linkun
tonë në YouTube, sofra e iftarit, ku janë të ngarkuara të gjitha emisionet e realizuara deri më tani. Si duket filloi edhe ngjyra, por filloi edhe të ndrashët edhe lëngut t'ja mbylli pak kapakun, me që mishin e pash pak a shumë, por nuk mu duk që është gati. Jo, gjithësësime. Me që kërkon më te për... Sitojmë ko, kemi bolë shumë. Ko? Ashtu, prashtë. T'ja mbylli kitë komplet. Që ka do t'a mbafër vetës, kjo është një si maci. Në atë e matin. Qarëmë, më është kohë tash për të vepru me që këto. Ta bëjmë këtë pjesën e parë. Po, që mos kemi, dhe me thamë, punë me këtë përzirje. Tu me thamë, pati gjana të zi, ku e kam qatë kulluese, e kam që këtu të fundi. Do t'i transferojmë që këtu në kulluese. Të kemi pak kohë dheri sa... Të zijet mishi? Ashtu, jo të zijet mishi, do t'i përpunojmë këto... Pam varsish prej asaj. Do me thonë, shkojmë... Duhet të largohet ajo uj i thithur që kanë absorbuar të gjatë qëndrimit në uj dhe kryp. Ashtu, pra. Edhe limon. Tash më duhet një... Pa perfeton qarë këshim bo, ne? Po, me që nga ka kryer edhe shumë punë, si të mos tani në kuzhinë. Unë tani që do të kaloj në pjesën tjetër të studios, të ulem pak me që jam lotë, ndërsa ti vazhdo. E me që dhe nga bënë me tje që kanë mbëritur dhe tëftuar atonë për shësonde, kështu që do duhet që t'i paralajmërojmë dhe normal të vazhdojmë edhe pjesën tjetër me ata të ndëruar shikuas, që ndroni me ne me që do të rikthehemi për disa minuta, mirë po jo, vetëm, ashtu si shpotencova, me dy tëftuarat e mirë.